Përshëndetje të ndërruar shikuesinë me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Liderët e Bashkimit Evropian në fund të samitit dytitor në Bruxelles kanë miratuar konkluzionet në bazë të cilave dënuan incidentet e dhunshme në Kosovë dhe kërkuat veprime shpejt për shtensionimin e situatës nga të dyja palët. Disa liderë të vendeve anëtare kanë kërkuar nga Bashkimi Evropian qasje më të balancuar ndaj Kosovës dhe Serbisë për çështjen e veriut. Liderët e Bashkimit Evropian kanë miratuar konkluzat në bazë të së cilave dënohen incidentet e dhunshme në Kosovë. Shefët e shteteve dhe qeverive të Bashkimit Evropian bëjnë thirrje për një depërshkallëzim të menjëhershëm të situatës, bazuar në elementet kyçe të parashtruara në fillim të qershorit. Palët duhet të krijojnë kushtet për zgjedhje të parakoshme në të katër komunat në veri të Kosovës. Dështimi për të depërshkallëzuar tensionet do ketë pasoja negative, porositet në përmjet të konkluzave të miratuara. Shtohet gjithashtu se është thelpsore që të vazhdon dialogu si dhe zbatimi i shpejt i marveshjes për rrugën drejt normalizimit si dhe aneksit të dakorduar. Kjo përfshin themelimin e asociacionit të komunave me shumit sërbe në Kosovë, porositën liderët evropian. Në ditën e dytë të samitit, para liderëve të Bashkimit Evropian, ka raportuar shefi diplomacisë evropiane, Josep Borrell. Për tensionet në mes të Kosovës dhe Serbisë është biseduar në mes të liderve edhe gjatë ditës së djeshme, ku thuhet se ka qenë një diskutim dinamik dhe shumë lider kanë marrë fjalën gjatë debatit. Porosia kryesore sipas zyrtarëve evropian ishte se duhet të veprohet shpejt për shtensionimin e situatës dhe se veprimet në këtë drejtim duhet të ndërmarrin të dyja palët. Ndryshe në kuadër të konkluzave kushtuar shteteve të rajonit, Bashkimi Evropian ka konfirmuar sërish angazhimin e plot dhe të qartë ndaj perspektivës së antarësimit të Ballkanit Perëndimor dhe, siç thuhet, mbështetjen për përshpejtimin e procesit të antarësimit të bazuar në merita dhe reformat përkatëse. Dy nga shtetet e Kuintit, Gjermania dhe Britania e Madhe, insistojnë në propozimin 3 pikësh të kryediplomatit evropian Borrell, duke rithekësuar kërkesën, siç thon, për përmbajtje të veprimeve të njashme. Analistët kosovar kanë mendime pro dhe kundër propozimit të fundit të kryeministrit Kurti. Kundërshtimet nuk janë për përmbajtje, por më shumë për pranueshmërinë e tij nga faktori ndërkombëtar. Prizreni është kryeqendër e harmonisë multietnike e kulturore, tha kryeministri Kurti gjatë qëndrimit brëm në këtë qytet. Kurti komentoi edhe deklaratën e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama për konferencë të përbashkët ndërkombëtare për Kosovën në Serbinë, duke thënë se Kosova ka pasur edhe më herët konferenca të tilla, por duhet të zbatohen marrëveshjet që janë bërë më parë. Qeveria e Kosovës ka përmbushur 42% të programit legislativ për 6 mujorin e parë të vitit 2023, ku përshien 34 projekt ligje të miratuara nga 78 të planifikuara, teksa nuk i përmbushi standardet e konsultimit publik në afërsisht 50% të projekt ligjeve. Kështu theksohet në raportin e Institutit të Kosovës për drejtësi. Sipas raportit, vetëm gjatë 6 mujorit të parë të vitit 2023, Qeveria e Kosovës ka plotësuar edhe ndryshuar 3 herë programin legislativ. Presidenti Avjosa Osmani ka uruar Kanada në ditën e saj, dy vendet tona ndaj një miqësi të qëndrueshme të rënjosur në vlera demokratike dhe një angazhim të përbashkët për demokracinë, drejtësinë dhe të drejtat e njeriut, ka shkruar presidenti Osmani, ndërsa ka shtuar se është mirënjohëse për mbështetjen e vazhdueshme dhe të palëkundur të Kanadas. Nga sot, Spanja mori presidencën në këshillit të BE-s. Ndër prioritetet e presidencës, 6 mujore të Spanjës janë forcimi i unitetit evropian, konsolidimi i shtyllës sociale të BE-s, promovimi i riindustrializimit si dhe përparimi drejt tranzicionit të gjelbër. Policia në Gjakov ka konfiskuar mbrëm 35 kg marihuan pas një jetimi 3 mujor. Policia ka arrestuar një të dyshuar i cili është intervistuar dhe ndajti është iniciuar rasti blerja, posedimi, shpërndarja dhe shitja e pa autorizuare narkotikëve. Me akt vendim nga prokurori, i dyshuari është dërguar në mbajtje deri në 48 orë. Gati 1000 njerëz janë arrestuar në gjithë Francën pasi një adoleshent u vra nga një oficer policie në natën e 4 të radhazit të protestave të dhunshme. Presidenti francez Emmanuel Macron ka akuzuar protestuesit se po shfrytëzojnë vdekjen e adoleshentit për të justifikuar aktet e dhunës.
Presidenti francez Emmanuel Macron ka akuzuar protestuesit se kanë shfrytzuar vdekjen e adoleshentit që u qellua nga policia për të nxitur dhunë. Në një takim krize, presidenti francez tha se do të vendosin më shumë oficer për të frenuar dhunën, por nuk shpalli gjendjen e jashtëzakonshme. Franca është rënditur për të katërtë natë radhazi me trazira, pasi Nahel më 17 vjeç u vra derisa po largohej nga një dalesë trafiku. Më shumë se 915 arrestime u bën vetëm të enjtë mbrëma, thanë zyrtarët, dhe qeveria njoftoi se do të vendos 45.000 oficer policie në një përpjekje për të frenuar dhunën e mëtejshme. Macron tha se rreth 1/3 e të arrestuarve për trazira ishin të rinj ose shumë të rinj, me ministrin e brendshëm Gerald Darmian, që më vonë sqaroi se disa ishin deri në 13 vjeç. Duke ju lutur prindërve që të ndërmarrin veprime, ai tha se ishte përgjegjësia e tyre për të mbajtur çdo fëmijë që synon të protestojë në shtëpi. Macron dënoi dhunën e 3 ditëve të fundit me vendosmërinë më të madhe dhe tha se vdekja e Nahelit ishte përdorur për të justifikuar aktet e dhunës, duke quajtur atë një shfrytëzim të papranueshëm të vdekjes së adoleshentëve. Protesta ka pasur në Marseille, Lyon, Grenoble dhe disa pjesë të Parisit. Nga Lille dhe Roubaix në veri deri në Marseille në jug, dyqanët u plaçkitën, rrugët u dëmtuan rënd dhe makina u dogjën. Ministria e Brendshme tha se kishte pasur më shumë se 3.880 zjarre në rrugët publike. Transporti publik u ndal herët në disa vende dhe u zbatua ora policore. Funerali i 17 vjeçarit do të bëhet më vonë të shtunën në periferi të Nanterre. Në Poloni është hapur një tunel i cili kalimi nga një ribreg i ishullit në tjetrin nga disa orë është zvogluar në vetëm 2 minuta. Në Poloni është hapur për qarkullim një tunel në kanalin Swina, i cili i lidh ishujt Uznam dhe Wallin me qendrën Swinoujscie me pjesën tjetër të vendit. Të pranishëm në këtë ceremoni ishin përfaqësues të qeverisë qendrore, asaj lokale dhe parlamentit. Ndërtimi i këtij tuneli ka nisur në vitin 2018, ndërsa ka kushtuar 205.5 milion euro. Tuneli është i gjatë 1484 metra, ndërsa i gjerë 11 metra. Deri sot, kalimi nga një ribreg i ishullit Swinoujscie në tjetrin ka zgjatur me orë të tëra. Fal tunelit, kjo kohë është zvogluar në vetëm 2 minuta. Ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës ju njohim në edicionin e radhës. Miru pafshim.